fakt kemi një ndryshim brezash, i themi, nga brezat dikur, autoriteti, mësuesit, kurse sot kemi një brez tjetër. Duhet pranuar këtë Duhet pranuar, është e vërtet. Ne duhet përshtatemi ne me ta, me thënë të drejtën, sepse sa më shumë ti përshtatesh atyre, aq më shumë të pranojnë ata. Dhe kjo është një nga ato mekanizma që ne mund të gjejmë që edhe ti të tërheqim vëmendjen, edhe ti drejtojmë, po dhe të na pranojnë, patjetër, sepse janë në një moshë shumë kaotike. Ju duket sikur dinë, ju duket sikur janë të rritur, por në fakt janë akoma dhe duhet të marrin vendime shumë të rëndësishme për jetën. Unë kam për shembull në duar si vjet maturant, janë shumë duhet të marrin vendimin e jetës. Çfarë drejtimi do marrin dhe janë shumë në kaos sepse s'din çfarë të bëjnë, ose edhe çfarë të zgjedhin, ndoshta duke qenë se tregu ose kanë shumë dëshira, por nuk arrin dot të bëjnë një balancë mes mundësive që kanë realisht intelektuale, çfarë mund të bëjnë dhe dëshirave që kanë. Për shembull thoshte njëra dua të bëhem mjek dhe do vazhdoj për mjeksi dhe ka zgjedhur paketën që ofron shkolla për lëndët e mjekësisë. Mirë po, në kuptimin tim për atë fëmijë, i thash, nuk e di, a do ta bësh dot mjeksin? Sepse nuk arrin të bëj të balancën që o do ta bëj si s'do ta bëj,